Дрыша. Këto 20 minuta që të gjithë bota ndryshoi gjendje shpirtërore. Kam një orë që i bëj refresh telefonit nga frika se mbase s'është rregulluar. Jo, unë e duhet ndjeva rrugëve të Tiranës kur po vija për punë, gjithë njerëzit me stres, i pashë fytyrë, të mërzitur, çfarë pa me pa gjithë. Kështu që besoj që gjithë i po ndiqni momente, kuptuat që ne jemi live, sepse ky është live i fundit, ë. Live më fresh, më fresh. Atëherë për gjithë që po dëgjoni, Facebooku, Instagrami dhe Messengeri. Uri kthyen. Pena e në kruci, ama në montana, me re bje në nësot. Facebooku të mos ju ndaj. Mirë, kështë një lajmi mirë, do më dhe një gjëtësim. Nuk duham as buk, as uj, vetëm këto Facebook dhe Instagram më stambyr. Meta e ka fajnë. Meta. Jo ky është tangisti, jo. Ne ka i Meta jam Blik. Kemi filluar pra ndryshen këtu, janë çuna të gjithë që nga vini Visjani, Adi edhe unë. Po ta vini re çuna, është bërë një tuf me çuna këtu, saqë ban aroma maskilitet, le të themi, ha. Ktu është një testosteron që vjen vërdall. Po pra, edhe s'ka marrur akoma. S'ka marrur akoma, s'ka marrur akoma. Disi vjen era, mamën që kur shkon te Pelena se kështu. Trëndafil. Po, të për respekt vjen ato kohë të dashit. Jo, ma jo. Si. Në këto rati quat bananas, bananas party. Bananas, yeah, let's go, boys. Mi përshëndetje një gjithë ju që përëndishti, sidomos trafikantët. Të cilët janë trafikantët, në thja trafiku. E pra, e morë përshë. Trafiku. Ata që janë trafik, ka shumë sa. Kjo është ora, është kulmi, do më thënë nga ora 5 dhe i ora 7, është kulmi trafikut, edhe fatë ju në që në ndjekin, apo jo? Pa tjetër. Dhe ne ju themi gjithashtu trafikantëve që kini kujdes në rrugë, sepse duhet jeni të vëmendshëm, sepse mund bënin ndonjë aksident. Sa që sa gjuam në lajmin e fundit, gjuam një lajm që kishte ndonjë aksident. Kështu që kini kujdes. Kujdes, vetëm kujdes. Sa avash gjoni radion, ndryshe, Top Albana Radio, ndryshe, edhe u themi trafikantëve. Po. Semafori me hund. Semafori me hund? Mm-hmm. Trafik si si nga i bjen nga Kina, e ka veshin kështu skic me palexho. Sa nuk e kuptova. Trafikantëve, semafori me hund. Pra, trafikantëve, semafori me hund, semafori. Ta kalon me hund. A e kupton? Dile Gina. Dile Kuja. Ojuna, do lejoni të lexoj diçka shumë të shkurtër? Të shkurtër, shumë të shkurtër, vetëm për hapurën. Po se duam të hapim me këngë, prandaj tash. Një sekond, do kënaqeni. Presoj do kënaqeni. Okej, okej. Është një citat që kanë vjedhur dje, e thën nga Papa. Atë bëjmë. Është plagjatur. Jo, është plagjatur. Nga Papa. Nga Papa. Atë bëjmë kështu. E ke bërë ti plagjaturën. Citat, citat nga Imadhi. Atë ta bëjmë sigur. Jo, e kam parë dikë Facebooku i Papës. Po prit pra, atëre. Ije muzikën vino. Ije muzikën. E të ndjekim një citat nga i madhi Adi Pojana. Shtimi është e papës. Atere, ka thënë papë. E të papë, kështë të papë. Atere, erdi rubika citati më i bukur nga i madhi Papa vetë. Adi Pojana. Adi Pojana. Adi Papa. Adi Papa. Si që thotë? Është bo kokaina, thotë, si kënga labe. Po bon tre veta në tavolinë, ja futin vizës. Isos me fjalë isos. E bukur, ëh. Është bukur kokaina si këngë lave. Po mblon tre veta kënoj papa, imagjinoj papën duke pa, i vjen ai. Çe ka bukur. Padre, cosa stai facendo? Scusami Francesco, sto dicendo una cosa. Scusi Francesco. Papa. Padre Francesco. Padre Luigi. Che stai vedendo? Padre Carlo. Sta scrivendo le cose nell'albanese. Mie quiz, qua ma papa kokën. Kokën? Kokën e vet. E mbante. Kë kokë? Ku e mçef thëm? Ku e mban apo bën mçef kokën? Ku e mçef? Në veta don, ç'o ju. Po bravo. Ama të kopë, se ndori. Kënë që papa. E që shumë bukë pëse. E alash. Të bëmë që e dhjetë kopë. Jepi këngë. Kisha bëmë bukë se këtë citatë. Po. Dhe me citatin. Dania, ka mundësi mësë flasësh më, sepse na prek neve Kristian dhe flutëm me. Kokaina e. Si është kjo kokaina? Kështu fillonte? Si citati? Kokaina është bërë si kokaina është bërë si kënga labe, po u bën tre veta e pim. Ja fuzin vizën. E tani do të ndjekim këngë, po mos u largoni. Sepse pasaj vjen sigurisht vrulli i djemve të ndryshes. Por në orë 19:00 do kemi një rapsod, një folklorist, një këngëtar
që vjen enkas nga Lezhë, John Froku në orën 19:00. O çuna, po hajde pra tani të fillojmë tani se do të dashur shumë Lale. Po vjen, do të dashur shumë që një javë mete ta mbyllte rrjetet sociale. Do ishte mirë. Edhe shikonim se çfarë do bënin njerëzit. Shiko, një un di një pjesë e madhe e gocave në Shqipëri do rrinin pa punë. Pa punë. Po. Do më thënë, jo vetëm pa punë, po do shkonin, do ktheheshin në kohët e vjetra. Hëmi, si t'ja bëjmë atë si klientin? Si t'ja bëjmë? Po na shkruan. Po mirë, po dhe këto që shkojnë nëpër dyqane që bëjnë kështu buskuqe, këto varset, këto tualetrat. Po, do merrnim fund influencerat. Influencerat. Po, do merrnim fund këto punë të ndershme. Këto punë të ndershme, këto takimet që flasin vetëm nëpër Instagram e kështu. Po. Dhe e do bim rahat ne që se kemi problem të. Po, do bim rahat njerëzit që se kanë problem të gjitha dhe do kishte paqe. Edhe më në fund njerëzit do takonin të shtëpisë, do takonin një tjetër edhe shoqërinë, edhe më. Po, edhe më shoqërinë. Tavolina do bësh biseda më normale. Po, edhe në shtëpi do net me njerëzit të shtëpisë, do thon, "He, po kisha kohë pa dëgjuar. Kisha kohë pa dëgjuar më shumë se dy fjali në shtëpi." Do njohin prindrit. Do njohin prindrit. Po, kjo është hershme. Është hershme. Megjithatë, jo, ka për të kthyer buzëqeshja, jam i sigurt. Nëse më do gjeta do vet me bukur. Me bukur do bëhet dieta pa lule do çelin. Pa meten. Dhe me qira fjala do mbanin fjalën. Sepse nëse do lësh takosh nesër në orën 10. Se po se takove ku do? Po. Jo, mos janë telefonat. Do të jesh korrekt. Janë telefonat. Po pra, ne po e marr mirë qen që telefona fare do ti. Jo, po vetëm Instagram, Facebook them unë. Po mirë. Në YouTube çofi njerëzit çfarë duan. Jo, ka vajza të sektorit VIP, ju e dini shumë mirë që kam mësuar shqipe nga etiketat e shampove apo jo? E shampove, ha? Ashtu, ha? Nga etiketa shipen, nga etiketa dhe shampo. Ore, me që Mete është kjo kompania. Edhe Meta, ha? Metajon. Metajon që shku në po ka spak. Ka tre, ka edhe Meta kur je me Meta. Meta. Meta ka kompania? Meta ka kompania, vëlla. Po që ka ta mu, në di Meta. Po pra, kemi tre Meta. Meta, kompania madhe, Meta jonë i spakut, po? Legenda, dhe Meta, kur je Meta mendore, bra. Ta një quna. Meta. Ka momenti, unë kam i surpriz për juve, kemi punuar bashkë me Vinin, dhe jo gjithmonë do kemi i surpriz her pasere, por ta një do ta filloj me këtë surpriz. Jemi gati, Vino? Vetëm për ju. Wow. Ichi su piena, të lutem mos ke fri, do të kënaqe. Ku pëjsh në pëqev? Për kjo është këngë e njohur. Po të shënë që kam bërë. Tani, ekziston më kjo lloj nga cmimi Ichi su pienat? Që të bërë seks me i vajs? Ti të shkijë su tjenat? Ska nevoj, ato vje... Se më të mande! Po ka dhe rase ku të hiqe o motra, se pëdi që... Hiqe su tjenat, të shumë pak gjoks. O motra, të marë pak djel dhe... Edhe kjo... Gjehe për para! Se për mua ashtu është i mua beqen su tjenat, mo? Su tjenat? O ti nuk e njef su tjenat. Sepse sutina, ti, kur femrat janë për balte, hiqen automatikisht. Sutina, adi po janë. Sutina janë më të lumtur në botë, se janë gjithë kosë në kontak. Nga ju bë kosa, ne. U bë ko. Nuk, nga ka dalë nga. Si bun ati që bëndë të momente. Ate adi, femrat, për të mbajtur gjoksin, mbaj një gjë që quhet sutiena. Ti nuk ti ke harruar si si fenomen ose në gjuhë më të qytetit. Sa ke pas bërtyr? Reçi peta. Se kjo, ti e mësuar zakonisht ti shqyrsh sutienat. Gjithsesi, tani erdhi momenti që për gjithë dëgjuesit e ndryshës, Top Albania Radios, domethënë, është momenti ku Adi sjell informacione nga letrat nga populli. Mm-hmm. Ah, letra popullit erdhi? Po. E po le ta bëjmë siç ka hije. Oh, bravo. Dhe tani rubrika letra nga populli. Interpreton i madhi Adi Pojana. Faleminderit. Të lutem. Faleminderit. Të lutem koleg. Faleminderit shumë. Asgjë. Mirë, s'përshëndetëm as kameramanët sot. Orë në dytë. Orë në dytë. Ase s'kan klikim ata. S'kan klikim, okay. I bëjmë skip. Është një material që ka. Çfarë jeni tak? Jeni tak. E tani. Mirë, do nisim se është pak artistike. Kjo është një histori. Histori. Okej. Historia se si janë formuar
fjalët në cilësinë që njihen edhe sot. Fjalët në cilësinë që njihen edhe sot. Interesant. Fjalë shqipe besoj. Po. Askush nga ju. Po. Nuk e ka idenë se si quhet lopa para se të njihet si lop. Oh. Oh. Se kisha menduar. Lopa? Para se të njihet si lop? Ka pas emër tjetër? Po patjetër. Ose s'ka pas fare. Mund ta ketë pas emër. Jo, jo. Pritani se do të jetë një gjë. Që ku të majnë veshë emri që si ka pas lopa, tani nuk mund t'i themi dikujt je bë si lop. Mund t'i themi të emri tjetër e zemi tonë. E vjetër. Po? Dhe historia njës mira sheku i më parë. Mira sheku? Oh, që në kod dinozaur. Ka pas lop atyre. Pra historia njës në një lëndin kukullosin lopa, dhia dhe delia. Ah, të treja. Të treja në një lëndin, pa. Interesant. Në këto kohë, asnjë nga këto gjethë nuk ishin këto emra, pra. Po. Por le të cilësojmë kështu për efekt narrativ. Po, na, për ta treguar publiku ta kuptoj. Ta kuptoj, po. Delia, e cila me urtësinë që e karakterizon, gjithmonë bie në dashuri dhe në këtë rast kishën në dashuri me Dhin. Delia me Dhin. Po, Delia me Dhin. Po domethën janë lesbike se. Po nesa mund të qëndrojë Dhin. Po nesa të marrë me i Dhia varet si është Dhia. Ket, se është Dhi. Cjap është mashkull. Cjapi është mashkull, por leta, okay, lesbike, shumë mirë, shkon. Lesbike. Po, shkon lesbike. Nuk është e rëndësishme se. Nuk është e rëndësishme, okay. Por Dhia si Dhi që është nuk ja varte. Ah, shefti. Dhe atë ditë Delia filloi të kruhet me Dhin dhe këtë skenë e sheh lopa që ishte aty. Lopa e mërzitur, por dhe e drejta acarohet. Dhe i drejtohet Dhis me nerva. Po dhopa, dhopa. Lopa pse acarohet? Po ja. Po ti pse ja dhi Deles? I thot Dhis. I thot Dhis, pse ja dhi Deles? Pse ja dhi Deles? Dhe aty për aty i kthe Deles lopa dhe i thot me nerva. Lopa më duket si Romeo që futet për tirët. Pra, po. Po ti pse rri si Dele? Dhia më lale. Kjo është historia se si Dhia mori këtë emër. Dhia me lale? E më falë edhe jërë fundin. Më falë fundin se këptova. Më duk si film fantashkenc. Dele i tha, po ti pse rri si Dele? E pra, pse rri si Dele? Dhia më lale. Dhia, dhia, dhia. Dhia, dhia. Dhia më lale, gjeri dhia, sa jo? Që kështë emri dhis. Por Dele, si shë më nëmi Deles? Ore emri lopës se morën bërë se lisi të gimin. Ta dekonspiroja, pra ndaj futa lopën mes. Si e gjivati provim. Se dhe i lopa. Si e gjivati provim edhe kishe mësu vetëm elefantin edhe i ramiu. Po mirë, origina emrit. Edhe ramiu e elefantin, edhe fol për elefantin. Pra kështu është formuar emri Dhis, pra. Po pse futet the lopë fillim ti? Po lopën pra për ta mos ta dekonspiruar që në fillim historinë, kështu e ka sjell lopë. Kështu ka sjell popullin. Ka bëk shumë me të futën, për shkak ke parasysh. Do ta kuptoj. Lucia, alucinativ. Nuk e di kur e ka shkruar. Ka shkruar, jo, këy kanë mbytyrën kanë qenë duke gatuar pilaf me pul. Kjo s'mduket si. Ka shkruar këtë histori edhe na dërgoi neve. A o Sale, kjo s'mduket si letër nga popull, duhet si letër nga burgu. Ose si letër nga spitali. Po. Nga letër nga alucinacionet e këtyre. Çfarë, do bashkohuni me një material tjetër që kam për shtypen do të ngrihenin këmbë dhe letër, do diskutojmë. Do ngrihemi këmbë për këtë material? Për ta diskutuar. Po çora, jo, kemi orë reklamash tash. Ka reklamë. Ka reklama tash, ja. Zotëri, do ju pëlqej. Kështu që siç anoncoj dhe sa. Ka bimë çuna, po ka bimë djem. Po duhet të përshëndesim me një këngë sepse është një grup njerëzish që janë ulur ke ky lokali përballë këtu, ku ti ke Era Albania. Oh. Edhe tha bojë ndjojmë. Ne doni këtë këngën. Maku. Që po transmetoj të këngën një ptacunat e gocat janë këtu. Pastaj do rikthehemi me ato që do të na thot Adi Pojana. Mos largoni. I përshëndesim, po kanë emër apo ç'ne? Grup. Grup, grupi. Grupi, grupi Lopa. Ja. Ja pra dashur dëgjues të Top Albania Radio, si jemi sërish, jeni duke dëgjuar emisionin ndryshe, do jemi së bashku deri në orën 8 ose 20:00 me legjendat e ndryshe Sala, Adi dhe do kemi të ftuar special i cili ka ardhur ekskluzivisht për ne sot, John Froku. John Froku, rapsod, fenomen. Ardhi, jo. Do zbulojmë më tepër kur ti. Tepër në përgjithësi, më thon Johnny sigurisht njihet për gjithë ata që e ndjekin dhe lloj muzikës së tij, por edhe në përgjithësi në Shqipëri ai bën dhe shumë ture në për botë, bot. Edhe në Europë edhe në botë. Për shqiptarët që jeton ande, por gjithsesi do të mësojmë më shumë kur ti ta në studio. Ajo loja me zëvendësim fjalësh? Jo. Jo. Jo, se nuk e bëjmë dot sepse nuk mund ta pyesim për shemb ku ke rrapsoduar? Kur i ke rënë për herë parë çiftelisën? Po.
Kur i gëllon, i gëllon bukur. Çifte lis i kemë me dorë apo i ngjarë me gojë. Kur është vendi më i çuditshëm që ti i ke rënë çifte lis? Po mund ta bëjmë, mund ta bëjmë. E mund ta bëjmë çifte lis me komshin. Me përsipër sa. Do ta bëjmë atë. Do ta bëjmë. I kemë me tel. Po ja do bësh. Tek pudër tela duke rënë çifte lis. Po mirë, i kërani herë me një dorë. Ja, urdha. Edhe nëse besoj që Gjoni e ka marrë me vete çiftelin, un do t'i bjej një pjesë të vogël që ta dini që un i bjej çiftelis. Po mirë se e vllai mund rapi to tash do i bjej. Sidoqoftë. Ne kemi të pranishëm tani këngëtarin John Froku, sa është mbas xhamit, mund ta keni kokën e pak. John Froku që ka si gjerman. Jo gjerman, që ka origjin Hamburga, s'vika gjysore më herë. Si huaj duket kështu në përgjithësi, për korrektësi është një nga njerëzit më korrekt që mund të ekzistojë. Ma ngjeri pak kim se unë prisja me veshje popullore, po paskar serioz. Jo, i thashu mos vesh me veshje popullore, se i tham ne se jemi në radio, nuk na shohin. Mbaj mend dhe një nga të ftuarit tan, nuk po e përmend emrin. Po jo, Johnny më tha që mund të vishem, thashë nuk ka nevojë, s'ka problem fare. Se ai edhe po të kishim thënë, mund të ishte vesh me rroba bullore. Jo, shumë mirë, shik. Po do ishte bërë mikse marr vetëm qelesën John, nuk do ishte keq. Ama sa gjej. Gjithsesi, nuk e di mban mend ti Adi, po vizion ti s'ke qenë atëherë këtu. Po. Ti ke qenë në Kalifornia. Po kam qenë andej. Ku ke qenë andej? Ftuam një personalitet që sot është një i rëndësishëm qeveri, është ministër. Mraf pika. Dhe i ruani kontaktet. Në 7 pa 5 i ruajm. 7 pa 5 i shkruaj që apo vjen? Po. Më fal tash se vonova çike Berberi, tash po jemi në radio. Oh, pas ka marr. Pa të Gerberi shqell vetëm për emisionin. Jo, tregoj pak sa le edhe këtë si informacion për gjithë ata që na dëgjojnë tani. Sa drejtora kemi marrë dhe kemi bërë ministra në ndryshe? Tre, po minimalisht tre. Tre. Dhe në momentin që ne e hoqim nga ministër, po ne e hoqim. I thash dhe tre javë i iku tjetra, nga ministra i iku fare. Gjithsesi, për gjithë ju që po na ndiqni këto momente, që mbasi nuk keni pas mundësi të na dëgjoni më parë, në orën 19:00 do të jetë i ftuar me ne një personazh shumë interesant, një zotëri vërtet, ai është rapsod, kompozitor, këngëtar, folklorist dhe drejtues i misioni, bën një emision shumë të bukur në një nga televizionet në Shkodër, po më shumë do flasim kur ai jet këne tek ne këtu në studio John Frokun. E Gjoni është në Shkodran apo Lezhian? Është Lezhian, por origjinën do ta themi kur të vjet do të flasim. Kur vi do të flasim? Po, detajisht. Tash radhën e ka kolegu Adi. Çfarë keni, letër apo dokument? Letër apo një fantazi tanë? Është ja. Çfarë? Një informacion shumë interesant. Qeveria ka marrë përsipër. Një sekondë, një sekondë. Do prezantoj lajmet nga i madhi Adi Pranë. Edhe lajme mund të quhet nesër. Të dashur një gjus. Lajmet nga i madhi Hadi Pojana. Pse qesh më zot? Ta pata marsha. Prezantis. Faleminderit ta marsha. Hes natë. Shoja lajë më zot më dhe. Me mi degun, ha? Hecani. Opo. Çuna, gjithë dimë që djem shqiptarë janë në krizë seksuale. Apo janë në krizë seksuale. Të gjithë dimë zonë. Ne nuk dimë gjë. Ne s'kemi gjë për vetë. Ti fol për vetat? Një sekond, po pra. Pasi djesh partnerin sot është bërë shumë e vështirë. Ah, po këtu jemi, okay me informacionin. Shumë e vështirë është. Mjafton të kesh lekë. Por. Por dhe ti shteti që do marr përsipër këtë problem serioz të ditëve të sotme. Shteti? Po, si do zonë ju? Po si. Po si. Si. Po si u bë. Mbi ju po si po. Para që nuk do lejoj hapin e shtëpive me drita të kuqe, besoj se e dini që nuk do hapen kurr. Nuk do hapen kurr, jo. Do hapen, por do hapen. Por është gjetur një zgjidhje tjetër, shumë po shumë interesante. Ha. Do të lejohen të hapen qendra të ose shtëpi të masturbimit maskullor. Çfarë janë këto? Si funksionon se ti skep çfarë është masturbimi? Masturbosh vend shtëpi. Çdo djalë do të shkoj të paguaj tek Arka 50 euro. Po. Aha. Dhe kush ta kryen? Qësh një për një masturbazi, fut depozit. Mos e zgjini kimik që mbledh këtë më.
Dhe dikush, dikush me drejt mund pyes, po pse shkoj atje kur e bëj papara në shtëpi thot. Po, ne, këtë pyetëm dhe ne. Edhe ne këtë pyetëm dhe ne. E po këtu qëndron e bukur thot kjo. Duke ditur mentalitetin e shqiptarit, në hyrje të këtyre qendrave do të jetë shkruar një parull që thot qefi blihet me para. Pra. Po, më falni pyetjen. Për shumë bukur qefi. Do ket një asistencë në kryerjen e këtij shërbimi apo, apo do ta bësh self service? Prap self service. Po mirë, unë këtë ta bëjmë dhe këtë dira dhëmës gjumit. Tu, qefi nuk bjetë me para, që du të shkoj këtë atje? Unë bëja 50.000 lekë në vetës. Na mërë mërët, na mërë të dora. Ja, ja, me të majtën, ja mërë me të jatën. Respekte, lumë dora. Lumë dora për qikanë. Nuk në që sotë. Ma ti, çes kjo, se ato projekti qeveria këtu mund ti. Qeveria. Po qeveria dështuar kjo. Dështuar ose po. Miqë futi taksat. Ta i do na marrë edhe lek për çha baba. Çes kjo funksion? Mirë që po la hesh se këto shtëpi publike që janë. Ku bën? Po mund të ket. Mirë që do të bëjmë me këto. Këto i në, këto të jashtëligjshme po i mbyllin pa na marrë leje. Po më mi se ti ke qenë në Amerikë, ke qenë në Amerikë. Be, o, ulu pak. Mos e kalo Atlantikun. Se janë ca shtëpi atje. Po, që dilli mas xhamit. Ai kemi pak filma, po. Ai ke përballë një dhe thotë. Kom bëj shu, bëj shu, bëj shu, po ti nuk je mas xhamit. Ai, po, ndahet me xhamin, po si un, thot vini mua bëj shu, bëj. Po, e vërtetë sa lekët. Edhe më çash kjo? Lekët, fut lekët ke ajo. Sa lekës mi? Është si puna ka. Fut lekët ke makineta. Ke makineta. Po si futit nxjet xham. Do thosh diku e di, e kanë provuar valla. Jo, jo. Po jo, imagjino, qeveria ka këto projekte, po ka djem që shkojnë e provojnë këtu, s'e kuptoj tani. Si s'ka djem? Varet. Te ka vajza shkojnë. Jo, ka ku dalli. Pyetja e vizionit ishte shumë e bukur. Po, pra. A ka asistencë? Se përdej se unë paguj lekët, po, do të ketë një asistencë atje. Të minimalisht asistencë vizive. Faktën ta. Jo, po një njerëz që të ngrej lart moralin që ti të vish. Po. Në, nuk kohën e du. Po. Unë mendova, unë mendova që ta kishim bërë një sistem po. Që e mblidhin e çonin ti. Çka? Po duhet të kishnin. Duhet të ketë, duhet të ketë ragongu. Ne flet palosja, ne flet palosja si manual ja japin. Atëherë zona në këtë kuadrin e kësaj, un kam një përshëndetje tjetër për ju. Nuk ka lidhje me të parën, domethënë. Është tjetër ish ndryshe. Dyshin, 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 dyshin për çunat. Iqi sutjena. Iqi sutjena. Iqi sutjena. Të lutem mos ke frikë. Mos ke frikë. Kënaqje. E ndrit me siti. Kjo këngë do të shkoj pikërisht në këto qendrat po. Ku ti paguën lekët? Po. Deri përballë kjo hey sutjena, ti marr. Një përshëndetje për E ndrit me sitin, domethënë që ka vokal fantastik, kupton, për post tekstit të kësaj këngë. Tani në fakt ndriti ka punuar të këngën Dashuria o miku im. Jo. E kujtesh ajo? Jo, jo. Nuk është ashtu. S'është E ndrit me sitin. E ndrit me siti është një çun i ri, super talent, super vokal. Ky ka bërë këngën? Po. Ka bërë dhe këngë tjera shumë bukura. Balada. Po kjo është një nga më të bukurat, a? Por kjo është një këngë sociale, le sociale. Në temë sociale. Është në kaj temë sociale gjithë përfshirëse që vjen moment në jetë ku ti edhe duhet t'i heqësh. Edhe kur të vi Gjoni në studio, pa, do ta pyesë pse janë ca këngë veriore, pa. Që janë këngë erotike. Shpresojmë që Gjoni të di në një nga ato. Do flasim për këngë erotike, se po, jo vetëm veriore. E kam në pyetje. Ka edhe këngë të shqiptarëve të jugut, po, që janë erotike. Megjithatë tani pak pak publicitet. Publicita. Dhe do të rikthehemi pas pak, mos harroni në orën 19:00, do të kemi në studio të ftuar Gjon Froku. Po vjen, hajde vino, hajde çepen. Kjo është koha jote ato, ha? Se unë kam qenë i vogël atë herë. Ku i gjej zotë? Mi u rikthem këtu studio, ka bërë edhe pak minuta për këtë orën e parë. Gjithsesi, sot vëmendja është tek skupet. Shkollica Skupe për shembull, sapo lexova një lajm Top Channel që Rusia dhe Kina do vënë armë mbërthamore në Hën. Në Hën. Se dorën tepër këtu. Po ta kenë atje. Po mirë. Sa do shkojnë gjithë. Mirë, më pëlqen disniveli i. Po ideja që çon atje edhe çon ai e do ja 4-5 javë të vi këtu ajo. A vazhdon të bjerë? Mirë si bombë? Po jo. Po sigurt. Ajo është në sensin që në rast do më thënë që sepse toka është një e ka që përdojtë
Jo, do më thonë në tokë, gjërat janë më të kontrollueshme se atje. Atje kontrolli është shumë individual, pra nga shtetet caktuara. Dhe nëse ndodh diçka në tokë që ata i kanë gjitha fuqitë e neutralizuara, ata kanë planin B opënën. Jo, duke kanë frikën nuk visian. Po sigurt plasi bombë për të morë në hënë, do kemi hënë pastaj. Po pra, po mirë, s'ka në gjë. Pastaj duke doli hënë mbrapa mali, ti ti hapë dritën sa. Po ç'do më shka, as këngë do ketë më për hënë, s'ka hënë. S'ka këngë, s'ka këngë për hënë. Nuk ka, do ikë dhe komplimenti i e bukur si hëna. S'ka më. Mund të ndodhë diçka tjetër. Si bomba për famore. Mund ndodhë nga shpërthimi, do të sobzohet hëna dhe do bëhet në disa hëna të vogla, por mund ndodhë një problem. Sepse hëna duket shumë. Po. Hëna duket shumë se është larg. Po mund të afrohet më shumë nga shpërthimi, mund të afrohet si... Edhe dhe dhe më e madhe, e? Edhe dhe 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 hëna. O, dhe dhe të bëfësha hëna. No, hëna. Ja, më mirë t'iki hëna se shofim ju viterin direkt. Hapet rruga për ta. E, se kemi parë kur viterin. Largë është Jupiti. Jo, kam hëllë, ato që e kanë si simbol në gjysmë hënën, për shumë, si dhe kjo nuk është problem. Flamurin. Po, shumë bugër, e balansove cikë se ngele duke marrë me papër. Bravo. Mi që dole cikë muslimanit. Dole cikë muslimanit. Ike nga katolike dole cikë muslimanit. Ta që i shkohet cikë në greqi të ortodoxët. Kokaina është bërë si kënga labe, po mblodhëm tre veta e pi. Papa si madh papa Allah. Dgjoj. Mund ta kesh edhe buta son. Mund ta kesh edhe buta. Ore kam një pyetje për ty se ti ke qenë Big Brother. Yes, of course. Banori i Big Brother. Ish. Je dënuar në herë. Pa të po e po. Jo. Po, ky është 4 muaj më pak se Liami. Ora marrë. Si të duk arrestimi Liami ti bëj? I drejt. I drejt, drejt. Jo. I drejt, ha? Ti isha unë, do i kisha thonë, stop, arrestojni në prime. Po, ishe me bukur në prime. Po, më bukur në prime, jo. Dhe dvite deklarat, dvite ke Ledioni, në fa Ledion, nga drejtëria përgjishëm policis, duhet të marrim të zëtri. Qiko? Do ishte pop spektak, Ledioni. Jo, që pëndon shumë? Në momenti që Ledioni thot, banori që largohet sot nga Big Brotheri, është kjo muzika? Po. Tu hinte policia. Po. E largon nga atë. Ledioni i shtangur. Ua, ua. Ti sa pandon tu? E, ju them diçka që se po, dini. Po, na thuaj. Sepse loja e Liamit vazhdon edhe në burg. Po, ja, se instalu kamerat, instalu kamerat atje, ka regji policia atje që e mat. Çka ka? Regji. Ka regji. Të gjua ka regji. E rron, na shoh gjoba. Edgar, mbaje këtë. Edgar. Edgar, mbaje këtë si regjistrim? Ka regji. Jo, po vazhdon loja. Po ka regji, patjetër që ka regji. Po vazhdon loja atje brenda. E regjia burgut qos. Ka regji, por dhe ti e dije. Sigurisht e di apo? Se po sa di apo si mund të ndodhte? Që që është brenda skenarit, kam përshtypjen. Është brenda skenarit, është brenda skenarit. Do kemi lidhje drejtë nga burgu ne, besoj. Po, me Liamin. Ja pas tjetër. Ha? Po, pse jo? A dhe përshëndesim të gjitha ta që janë në burg. Respekt e cunat e burgut. Lirim sa më të shpet, gjithmon. Besoj e kam treguarat e cunat e burgut unë që Kto? Avokati me gjyqtarin dhe me të burgosurin. Shkrepe. E dini besoj? Ja, nuk e din. Ata që se kam, unë e kam treguar, po e treguar prapun. Po treguar prap se nesë në gjelatri. Sigurisht gjyq për vrasje, për plagosje, nuk e di. Tum tum. Avokati, prokurori, gjyqtari, i pandehuri, policat e tjerë. Flet prokurori për atë që kërkoi dënimin, po. Edhe erdhi rradha e gjyqtarit, e avokatit. Edhe avokati filloi fjalimin e tij, domethënë mbrojtjen e tij në këtë formë. I nderuar zoti prokuror. Se kështu janë të detyrueshme për thënë. I nderuar zoti gjyqtar. Dhe kthehet nga i pandehuri thotë respekt i pandehurit. Se marrë respekt e i pandehur. Atë e rëmendojsh. Edhe normal. Respekt e i pandehur. Falemderit që nga kisë. Falemderit. Edhe të burgosurit zemra marrë. Po sigurisht. Respekt. Mirë, ndërko, ne kemi arritur po thuaj se në fund të pjesës parë. Visian, unë mendoj që ti duhet na përshëndesësh me një surprizë bukur tani. Shiko, atëherë për gjithë publikun, për çunat, dhe për të ftuarin ton që do vi pas pak, një përshëndetje speciale e cila të motivon, pse jo të jep dhe forcë, dhe sepse në këto ditë vështira kemi vërtet nevojë për motivim. Kemi, ashtu kemi nevojë gjithë. Dhe kemi nevojë për energji pozitive. Të lutem bëje Visian. Vino, përshëndetjen speciale. Ichi su tiena, ichi su tiena, lutem mos ke free. Muskë frikë, këllë që
ne jemi ndryshe. Totalisht, sigurisht jemi ndryshe dhe prandaj edhe ky emision e ka këtë emër, por sot sigurisht jemi komplet ndryshe. Më ndryshe se herët e tjera. Sepse në studio sa mbriti mjeshtri i madh Gjon Froku. Mi mbrëma mi se edhe Gjon. Faleminderit, faleminderit, mirë se u gjetëm çuna. Jeni të shkëlqyer, të mrekullueshëm dhe urime Top Albania Radio. Asi Gjon. Gjon, për gjithë ata që nuk e dinë, ti je folklorist, je këngëtar. Je mjeshtri i madh, merresh me televizion. A mund të bësh një përshkrim të shkurtër, sepse radio nuk i do gjërat e gjata, së mos që këto na u prezanto pak për gjithë ata që nuk të njohin. Faleminderit për ftesën. Gjon Froku, i lindur në Vik të Shkodrës. Që ka nga Vigu, nga heronjt e Vigut, domethënë. Nga viti 1975 kam dalë për herë të parë përpara publikut, 15 vjeç. Dhe nga ajo ditë dhe deri më sot, nuk kam pranuar që të bëhem nuse as me 2, as me 3, as me 4, as me 5, as me 6 dhe as me 7 dhëndra. Por kam qëndruar thjesht tek folklori, tek burimi, tek traditat, tek zakonet, tek dokët, tek gjitha ato që më kanë interesuar për tu bërë një rapsod i cili kudo që shkoj kam pjesën time të audiencës që nuk më ndahet. E kjo për mua është satisfaksioni më i madh. Mjeshtri i madh, ku je bërë çfarë viti? Atëherë për të arritur tek mjeshtri i madh, rruga ka qenë shumë e gjatë. Në vitin 1979, kur ra tërmeti 15 prillit, ju e dini shumë mirë dhe vdekja e Stikapos në Paris, Shkodra organizoi 17 ansamble për të pritur Enver Hoxhën në Baçalek me ndërtimin e banesave e Shkodrës. Unë aty mora vendin e parë me një këngë, Gririn Juor Proletar e tjerë e tjerë. Për Enver Hoxhën kujto. Për atë momenti u hoqa ansamblin Heronjt e Vigut, mjet. Me kthyn në 83-shin nga Gjirokastra, 5 ditë bashku, Shkodra, erdha në Lezhë. Me ansamblin Qiftelia në 88-ën kam krijuar, kompozuar sigurisht edhe pri me grupin e burrave të ansamblit Qiftelia, këngën e Perestrojkës. Pas ka dalë një Gorbaçov, Brezhnev e ngrehur Shov, gjithë bashku në një trojkë, ku ajt me radhë po i ndrojnë, hiq një maskë, e vë një maskë një anasor tjetra larask. Se u prishën në Bashkimin Sovjetik atë. Një anasor tjetra larask. Filloi libra dhe urdhin ndaj Prashi, masollën pas 30 ditësh në Lezhë. Pas kësaj, 4 vjetë në Kosovë pas lufte, qytetar nderi dhe mirë njohje publike. Qytetar nderi në Lesh, misionar paqe, urdhin e artë në nësterez për paqë, nga Organizata Botërore Paqës, New York, dhe mjeshtër i madhë në vitin 2019. Besoj kompletuar, pala. Tani, çfarë ndihesh ti më shumë? Këngëtar, folklorist, personazh televiziv, drejtues emisioni, kompozitor, rapsod, çfarë ndihesh ti më shumë nga këto tituj, po them, profesionesh artistike që ke? Absolutisht krijimtaria dhe interpretimi janë primare. Vëmpar. Por pas kësaj kam pas fatin të jem në shumë intervista televizive, në televizionin publik sidomos, edhe më herët dhe provova të drejtoj një emision Votër Folk në antena televizion në Shkodër, dhe kështu që u mirë pritëm. Votër Folk është për Vatra, Votër, ëh? Votër është shqipt. Votër është Votër. Votër është gjithashtu pra. Votër, Votër është shqipt sipas gjithë studiozve, nuk ja lek të vetes se kam pyetur shumë për ta vendosur. Votër Folk me mjeshtrit e folklorit. Dhe në këtë emision parimi ose ideja ose koncepti im ka qenë të shfrytëzoj të gjithë arsenalin e mundur të artit burimor, duke filluar nga interpretuesit, etnografin, kompozitorët, valltarët, krijuesit e tjerë e tjerë. Dhe kështu kam pas fatin të kem nga gjithë hapësira shqiptare edhe të huaj pikrisht në këtë emision, edhe të huaj për artin tonë që mbahet jashtë shumë më mirë ndoshta se në shumë zona të Shqipërisë këtu, të organizuar shoqatat, grupe të tjera të tjera. Me që jemi në këtë moment, mund të të bëj një pyetje, a mendon se rinia sot po largohet nga folku, nga arti, po largohet nga ajo e cila ka qenë emblema se si u kriju arti shqiptar dhe filloi të zhvillohej më pas? Pikrisht ky është edhe misioni im.
Po s'pari është mision. Në jetën time nuk kam preferuar të këndoj playback. Jam detyruar ndonjëherë sepse këngët e orkestruara nuk mund të dalish me dy tela qeftelizë dhe ti interpretosh. Ose kam bërë një projekt integrimi talenteve të ri në jetën kulturore dhe artistike me 33 shkollat e rrethit të Lezhës. Dhe me sinqeritet çuna ju betohem, në çdo shkollë kam gjetur një ansambël të mirë fillt. Pra nuk është problemi se rinia i iken. Ne jemi tranzicion për të gjitha deri tani, jemi sinqert. Tranzicioni nuk ka mbaruar, po shpresojmë dhe urojmë për ditë më të mira. E rëndësishme është mbaron, nuk mbaron. Që e rëndësishme është që unë kam idenë dhe mendimin shumë shteti të kujdesi për neve, se nuk është problemi që gjithë shka dojmë shtesim të kështeti, ne e bëjmë punën vetë, se asë njeri për jetur e ministra nuk vjen do të tu të kju, a i vjen me fol do një fjalë, por nuk vjen me drejtu emisione, nuk e ka forcen. Tani që të vazhdoj pytjen e Visianit, më thënë, ti, se ti po thuj që në ato shkolla gjete një grup ansambl, dhe unë them jemi ne që duhet të shkojmë atje, dhe se po shkume në bazë është arsenali i pafund i artit, i artistëve të ndryshëm. Ka talenta sa të duash. Po mirë, po kjo tradita e re, m'fal. Jo, meqes me qejve pas Vizian. Kjo tradita e re muzikore në Shqipëri, po flasim më për Shqipërinë. E sfumon folkun sepse njerëzit thotë ka kalu kaq kohë, pse duhet ngjoj un Gjonin në Kosovë? Un qëndrova 4 vjet në Johon e Dukagjinit, nga komuna e Klinës, pra shtëpia kulturës që kishte 30 vjet e krijuar. Dhe me thënë të drejten, bëna një album me këngë për heronj. Mirë po, çfarë ndodhi? Nuk ishte institucion që ti kontrollon të figurat e luftës nga martiri deri tek legenda si që është Adem Jashari. Dhe vini njerëzit dhe më thoni, djali im ka qenë komandant, tjetëri më thote ka qenë general, tjetëri më thote ka drejtu. Dhe unë i thosha vetëm i fjalë, keni kujdes, rena po të këtera shpis tane fillon e merë erë, dhe pastaj më përtej e morjera bëhet keq krejt. Më tregoni drejt, sepse nga 200 këngë mbeta me 20 këngë, i dërgova në një vend për ti publikuar, edhe më tha Gjon, jam i detyruar nën mujt jemi zi për të mbijetuar e 3 muaj i bardh. I thash sa për mua, edhe këto 3 muaj qofshi zi, e morra CD-n, e futa në çantë edhe i thash ditën e mirë, sepse shitej tallavaja, nuk shitej kënga shqipe. Tallava, tallava, tallava. Plus tallavas janë dhe këto të tjera që ju pysti i nderuar. Salsano është marketingu, është tregu. Tregu. Pra do të thënë, për një sfilat bote i jepen miliona. Unë bi shkurt e fezën në Lezhë, bi Mahmud Ferratin, Rezi Osmanin, të gjithë perdot, po edhe të mitë këtu nga Shqipëria, nga Jugu dhe Veriu, dhe 5 filek biletën hynë vetëm 100 veta. Urdha. Ky ishte, ky është kulmi i kulmeve. Po mirë, po nuk e duan, çfarë ti, si ti bësh? Duhet punojmë që ta duan. Duhet punojmë që ta duan. Vetëm prandaj shumë. Ku është faji? Ku duhet të jetë i gjë se duhet të ketë një balanc midis kulturës, artit, asaj që vlen, edhe tallavas. Duhet të jenë politikat shtetërore. Duhet të ketë politikat shtetërore janë shumë të cunguara në këtë drejtim. Përse them kështu? Ishte 2 marsi në Lezhë. O bura nga gjithë Shqiptaria erdhen dhe u bë aq shumë sa nuk ishte vend për tu transmetuar gjithë ato programe, gjëra që janë shumë bë, po. Mirë po, janë 12 muajt e tjerë, janë disa data tjera që janë zyrtare që duhet respektuar, po janë 12 muajt e tjerë që njerëzit paguen me taksa tona. Dhe nuk e shef një herë në bazë, nuk e shef një herë në shkollë, nuk e shef një herë në dikund ku duhet kërkohet një talent, kërkohet një mrekulli që jo, flet atje. Duhet shtuar, duhet shtohet numri festivali, apo jo? Edhe numri festivali duhet shtohet, po edhe kërkesa e llogarisë ndaj punonjësve të kulturës duhet të shtohet, po, sepse e kene për kafe gjithë ditën. Okay. Dhe po ja po të bëjmë pyetje kështu, kush ka bërë nga politika shqiptare? Nuk e di, ndjek politikën? E kemi ushim, Po ti jesh, e kemi ushim. Vjen me dhunë. Kush mendon që ka bërë më shumë për folklorin shqiptar, për folkun shqiptar, për traditën shqiptare, e majt apo e djathta? Si mendon ti? Të them të drejtën, këtu kam qeft mos i gatroj fare, po ti jete mundur. Të dyja fare s'kan bërë. Ta të qëndroj larg edhe e djathta dhe e majta politika,
po të na lejnë ne që na ka fal Zoti do të na marrë dreqi, do e bë kët punë, na lejnë ne ta bëjmë kët punë dhe bëjmë shumë. Pse do na marrë dreqi do bëto punë edhe? Po do na marrë, do na marrë pa pjek, duke kënduar, duke qeshur do na marrë për pa pjek. Jo, do të bëj dy pyetje në një, bëni një qort. Po, mund të bësh të dy. Ju lutem. Shikoj, po flasim për UNESCO. Siç e dim pra, xhubletën e morëm dhe e mbrojtëm. Apo jo. Lavutën e morën, duket. E morën. Tani duhet të pyes për Çiftelin. Jemi në një Çiftelia si pra, vegël shqiptare. Duhet ta mbrojë UNESCO këtë vegël që kemi vetëm tonën, apo duhet disa vjetra Çiftelia e Shqipërisë. E pra këtu duhet ta dikë. Atëherë, sipas e qëllim Çabejt, Ramadan Sokolit, e këtyre kolozëve që janë, pse jo, edhe fishta. E ka thënë disa, e ka thënë me vargjet e tija. Ne kemi origjinën kulturore indo-europian. Po. Mm-hmm. Siç kemi edhe gjuhën. Gjuha jonë është edhe gjuha është e barbarizuar, po ta shohësh do në shumë raste dhe dalim në Itali, në Turqi, në serbo-kroate të tjerë. Mm-hmm. E rëndësishme është që ja për shemb kemi Zadrimën, nuk është e bër emër, është e bër që vjen nga Zadria atje. Prandaj ky problem për UNESCO-n pati një shpejtim nga Beogradi, sepse Gucka nuk është e atyre. Gucka i thonë Lahuca ta. Ata e dërgun Lahutën atje. Zymeri Ziri, profesor doktor, drejtori i Institutit Albanologjik të Prishtinës, e përgatiti paketën për ne, për repusin e krishtikve për UNESCO. Mm-hmm. Mirë po Kosova s'kishtë të drejt ta lajmëroj atje. Nuk kishte, nuk po, ka të drejtë akoma. Nuk kishte drejtë akoma, nuk kishte pjesë UNESCO. Kishte të drejtën Tirana. Mirë po ato shkretët e punuan, e bën gati dhe ato, siç duket, e dëgjuan dhe shpejtuan me lahutën, sepse epusi dhe lahuta janë pandara. Nuk mund të kuptohet fjala epus dhe pa lahutën, po. Tek nga Mumia Halili e deri në legjenda të tjera e balada të tjera. E rëndësishme është që ato iken, por un bilen ato ditë kam bër emisione pafund. Kam shkuar, kam kërkuar pleç dhe për gjithë katundet të Malcis atje, e kam gjetë lahutën për shembull 300-400 vjeçare, thotë ai atje ma ka lënë Kastragjyshi, mirë po që do. Ajo iku, e dërgun ata. E bëri serbi këtë? E bëri serbi. E ka marrë serbi. E bëri Beogradi. Po, kurse Çiftelia nuk është, kurse Çiftelia, jo, Çiftelia ka një problem. Nuk është jona. Çiftelia ne vim nga paganizmi, vim nga gjethet, nga lugët, nga drurët, nga ku diun, ne nuk gradualisht ka ardhur, por Çiftelia është hipotekuar tek ne. Sharkia ka shumë avon. Okay. Si një pjesë, Sharkia është turke, si një pjesë në embëlsir. Është turke, është egjiptiane, po, është indiane, ka shumë arabe, është çadushti. Është, por Çiftelin popullore me 12 pirde, siç kjo që kam unë, është origjinale. Më e vjetra që ka 870 dhe më shumë vjet pakten që identifikohet në otat tona. Kjo është ajo. Kurse lahuta ka më shumë. Për xhubletër bëhet fjalë rreth 4000 vjet. Kemi kallmetin në Lezhë që është afër veshjeve ilire, se Lezhë ka shkuar me 5 ngjyra gjirokastër nga 68-a që është ka filluar organizimi për festivalin kombëtar. Dhe është plana që i ngjan kurbinit në fakt, por specifikisht ka disa detaje të cilat e bëjnë planën të shkojnë vete. Dhe Zadrima, Mardit, Mirdita dhe Malësia janë tre komunitetet mëdha që i ka Lezhë. Po. Duke pas dhe këto dyja kemi shku me 5 gjithmonë, me 5 kostume. Me 5 kostume dëshme. Po, tani, me thënë të drejten, me këto kara përfundimisht. Ja për shembull Top Channel po bën një mbrëmje me këto folkloristët, po diun, me këto grupet. Po, ka një problem. Ti e merr një herë atë dhe bjeni këngë daspet, bjeni këngë, po diun, një këngë të vjetër, por e vërteta që ndron që këta duhet me i mbaj gjallë. Unë kam realizuar 4 kuvende folklorike kombëtare, shkencore, dhe i kam bashkangjitur kumtesave që kanë ardhur nga shtetet tona të rajonit, si që është Maqedonia, Veriut, Malizi, Prishtina, Tirana, dhe i kam bashkangjitur edhe etnografin, edhe vargun, edhe motivin, edhe zërin. E kuptoj. Pra, në qoftë se Zymerizirim ka ardhur me një kumtes, ka ardhur shkurtja me 2-3 këngëtar për të ilustruar, për të ilustruar gjatë. Mirë, do të jem çik më shkurt, se ti e kupton që radio do të çik ritëm. Dhe s'kemi shumë kohë. Ne s'ke të bësh, do bësh. Tani sa këngë ke në repertorin tënd? A të them të sinqert, të jemi sinqert me ty,
nuk e kam verifikuar numrin, por që kalojnë ja 500. Kalojnë 500. Siguroj. Mashallah, siguroj. Sa këngë ke në YouTube? YouTube ja 200. I ke ja 200, a? A 200. Ti e ke monetizuar YouTube-in me lek apo? Me të thënë të drejtën jam i bonuar, e kam hapur atë kanalin, po më duan 1000 subscribe për të hapur subscriber, subscriber për të hapur atë llogarin. Akoma se kam arritur, do arri, kanal kadal. Okej, okay, shumë urritur jam. Kjo që ke John, ke ti në një këngëtar idhull që ti ke dash bërë si ai, a duhet një këngëtar idhull të nga të natyrës së nga fusha jote, muzikë? Të them të drejtën, ne këto i kemi me pikatore, ishte Fatime Sokoli, ishte Tom Nikola, ishte Frokagjia, ishte Salimani, Salimani, që kanë mbetur në histori, ma merr me që kanë mbetur në histori me pak gjëra. Dhe mu më ka bërë njeri, ose më ka bërë të njohur, në shkallë kombëtare dhe ndërkombëtare ku ka shqiptar, ka nga djali gjarë për ka qëlluar. Djali gjarë për e pashtë në Instagram, ne... ke qenë me flokë, ke qenë i dobët, djali me flokë. Ke qenë djali dhelë për atyre. Atyre, ashtë shumë të mërtet. Kënga gjarëpit, po pse kënga gjarëpit? Ago, ago i mirin au martu, lam të mirëve, dhe të mija, gjua, shqipe, tjere, tjere. Dhe këto me kanë bërë, janë martë të tjere të pastaj. Është marr Aleksandr Stipçevic, është marr Zymer Nezir, është marr Tonin Çobani, është marr Esa Truka, është marr kompozitor gjithë. Marita Zyçka, është marr Afrodita Onduzi, janë marr këto për të bërë një film. Ilir Buç Papa që e vdiq, regjizori i TVSH-s, po? dhe nuk arritëm. Nuk u dorin shumë para. E me thënë të drejtën, djali i gjarpë është elegji. Unë e kam lexuar nga visaret e kombit. E kam kthyr në 8 minuta 30 sekonda. Është elegji. Teksti është me fjalë, ti e marr nga elegjia. E kam marr nga elegjia, e kam marr si tregim, e kam kthyr dhe më ka dalë 8 minuta 30 sekonda dhe ç'zadeja, besoj që keni mendim mirë për të. Ç'zadeja. Nuk ka hiç as një pika si presi. Ashtu ë? As një pika si presi. Këtë ta nuk mund të lëvizi. Le të jetë edhe 20 minuta. Ago i meri 7 minuta, nuk mund të lëvizi. Varianti që vjen nga veriut është i pavdekshëm. E kështu që unë atëherë nuk e dija çfarë vlerë kanë. Por gradualisht erdha dhunë duke kuptuar që pas kem bë mirë që i kam sjell në arkivin e radio televizionit publik shqiptar. Shumë mirë. Tani ne sepse do pak reklam se na duhet për lekët e radios. Reklama na duhet në radio. Po ne do të transmetojmë një këngë që s'ka të bëjë me këtë, ka zgjedhur vini një këngë për ty. Nuk e di, ngjon muzikë leti, muzikë moderne, kështu. Të gjitha muzikët i dua, të timen nuk e lë. Po shumë mirë, rregull. Atëherë vetëm pas pak sepse do fillojmë me ca pyetje pikante quhen këto mbas kësaj. Po kemi dhe sa pyetje pa nivel gjën quhet. Pyetje pa nivel. Ti përgjigjesh me nivel, nuk diskutohet. Po pyetja jonë është pa nivel. Se di çfarë duam bëjmë? Duam ta përzijim modernën me klasikën. Me klasikën. Me folklor. Kjo është zgjidhja që arti duhet të marr vlerën e duhur. E ka jeta. Brenda. Kjo një shuzësh vino? Pusereja titullohet kënga. Një shuzë. Vetëm pas pak sepse kemi dhe një surprizë që do na bëj Gjoni ne si emision. Po kemi nga fundit atë gjë. Ne po presim. Po u rikthyem këtu me John Frogun, me mjeshtrin e madh të muzikës folklorike. Na iku shpejt kjo pjesa parë, por gjithsesi ne kemi edhe pak kohë John, bëjmë ca pyetje se kemi shnuar, bëjmë ca gjëra kështu, jemi përgatitur për ardhin tënde. Me shpejtësinë e dritës sa do, sepse kemi shumë gjëra për shkurt. Po, që më që dëgjojmë Dua Lipën, nëse do të kishe një bashkëpunim me Dua Lipën, John, do të bëje? Zoj se keq. Nuk do ishte keq, me Dua Lipën. Më pëlqeu entuziazmi i John. Zoj se keq, të këndonte ajo pjesë vet, John i fusë një rrap sa do. Pse jo, pse jo? Kishim kënduar një duet. Një duet shumë i do ishte. Nuk e di pse në këngët patriotike ne kemi më shumë kështu entuziazëm se sa do të dashuris, kemi një kështu ka një lloj hobi kënga patriotike. Duke qenë se vet jeta e shqiptarve ka qenë e garkuar me patriotizëm, ajo nuk kemi çfarë diskutojmë, domethënë. Kemi çfarë diskutojmë, akoma brezi, edhe brezi juaj është i infektuar kaq keq sa domethënë unë isha në Gjakov parëmbrëm në një od burrash, pat deputet, pat ministra, pat ishin të ftuar nga një businessman nga Gjermania, po mik i mirë i ushtrisë shqiptare të Kosovës, dhe ç'a them? Këndove për Kosovën, atë kështu, provoritën me shkrepën arm
Gjon, u shkrepën jo, nuk shkrepën për çu sepse në shumë evente të tilla, shumë evente të tilla patriotike kanë pa që shkrepën armë. Kësket. Fort, sidomos nga ushtar dhe ish oficer të UÇK-s dalin dhe shkrepën armë. Po shumë këmbë Adem Jashajt këndohet në stadium, dërgoj është këngë gati këngvaj. Sa... Pra gjon, patriotizmi është muza juaj. Në Majdan, në Majdan të Mitrovicës, mm-hmm. në kufi me Serbi lart, majt malit, kam këduar këngën për Shemci Ametin, komandant Shemi, e keni në YouTube, komandant Shemi, dhe po ta ndiqni, për kuriozitet ndiqni, mbi 1000 fishek janë konsumuar gjatë interpretimit këngës. Jashtë natyrë, 800 vet, 1000 vet. Po ti ishe ndjek më mirë, por ti ishe ndjek më mirë gjën. Ke provuar ndonjëherë të ndosh muzikë të lehtë gjën? Kështu për qeftat? Me të thënë të drejtën e shpirtit së mundohem po... Nuk të shkon. Hy si 7-13. E jo, kam qenë. Nuk të ri, nuk të ri. Nuk të ri. Jo, me përqen shumë, po nuk futem se nuk jam i zoti të bëj editi. Sano që këngët folklorike që këndohen dhe rafshin shqiptarë të veriut, po edhe të jugut, po marrë këto të veriut, unë... Peskang nuk mund t'i bëj bashk që i di fjalë për fjalë që janë shumë popullore, si Shqipërion Anaime, Gjamadali Via Via, Kosovën e Tua, për tyja dhe Shqiptarët kanë një nan, etjere, etjere. Në këngët të tjera unë nuk i marrë në dorë për t'i interpretuar vetëm repertorin tim. Këtë o porosia që zadejës. Sakt. Për kundu dhe djepin tëndë. Tani i thonë që këngë Veriu i ka këngët me erotiki se Jugu, është e vërtet kjo? Dashuria ka ekzistuar që kur njeriu ka filluar me ecme ka. Kështu që erotika aty është. Aty ka qenë. Aty ka qenë, po dy vargje erotike të këngës Veriut kemi për shembull. O si s'kemi mor burr, kemi sa do un për shembull kam kërduar në e kam kërduar në televizion publik para 90-s, e kam kërduar dhe mbasi ra regjimi që Një këngë, po e mira që mbledh san, se plivadhit mdel si han, mdel si drit, i lumbjun që dal me të prit. Pastaj i them, pse ma mori që i këti anën, asti herës të kam shan anën. Po me mund t'i jedhë, nun që ose këne keme kalu, borgjet kërit kemi pagu, tjere tjere. Në fakt sane do të pak më erotike. Po është një këngë që unë nuk e di, po lumë kusht pa e lumë kusht ka, e qonë zogun për hava. Është ajo shumë e pastër, është tjetra. Është tjetra bëjke që sa jo. Mori e mirë në ato o graje, atë kanë nëzirë ty molat maje. Oh, tjera, janë me qindra. Po kjo, a kanë nëzirë ty molat maje, a kanë skuda. Po kjo, që gratë i këndojnë bura, kur më vjen burin nga stani, fur ma bëm fustani. Fustani, po. Kemi atë vetëm 5 minuta dhe jo më shumë. Jo më shumë. Kjo të ma dëshirën t'jes me mu. Po më mbaj, po ara thjesht, më çon zogun për hava, zogu kush është vicjan? Patjetër, zogu. Po e jam oj në prerë të ta marr e të ma heqësh të mërzi. Si ikën mërzia po? Unë këndoj e të ta heqja të fustane këndoj në atë këngë. Do doje të jetoj në Tiranë, Gjon, ti jeton në Lezhë dhe punon në Shkodër. Vi, ikën gjithë Shqipëri, po në Tiranë si mendon? Vi nga fshati me origjinë me shumë halle, me shumë probleme, leta dëgjoj kush dojnë gjithë botën. Gjitha, shumë kemi qenë. Kemi qenë shumë keq, edhe unë për të shkuar në aktivitet në mjetë, në laqë të botë të dëjës ka viku, kam motuar gjithmonë 3 orë në këmpë, në shi, në bashkë, dhe kur nuk ka munguar Gjoni në orarin që është dasht për qenë aty. Për qenë aty. E kështu ka vazhduar edhe shkollën e mesme, do me duke utuar në shi e në borë, gjimnazin rritë e vikut në mjetë. Pastaj, të them të drejtën. Por sot një orë para skart, as një ftuar deri tani. Jo, nuk në qoftë se të kam thënë po, dhe ishim bashkë Selanik dhe unë të përgëzoj e të uroj sot përmendimi unë dhe ti dhe ajo Zonja, Luciano etj etj, por që ra një muhabet dhe ti më bëri një ftesë, unë thash po. Në moment që të kam thënë po, unë kjo punë diskutohet fare. Mbrëm kam flet me Kasavet si thon, pleq. Po se do vihet, do vihet, kemi shumë dot diçka për Tirana, Tirana të duket nuk jetohet Tirana duket e zhumshme e është Tirana është kryeqyteti dhe gjithë mësy Tiranën, po ku di un ndoshta për tu ambientuar ose për tu integruar plotësisht në jetën dhe ndotjen dhe ai mendon se në trafikun këto
Po, duhet trafiku, skandal. Unë se kam kohën më. Shikoj Gjon, Salcan se s'kemi shumë kohë Salcan, si do të gjitha kam frikë. Jo, shikoj jo, jo. Pak orën. Unë mendoj të bëjmë sipas Salcanës, na ke bëri surprizë. Jo, prit, është pak më vonë, një sekondë. Së më vonë, s'kemi kohë. Është pak çerek. Do bëjmë telefonatën për Salcan. Për ty kush është kënga më e bukur shqiptare për ty? Oh, patjetër, patjetër surprizën. Am fal, thasë për këngën. Fal. Jo, jo, po të bëjmë telefonatë. Pa tjetër, duhet ikës pa tjetër. Arro, po, për. Po, përse kemi një kësu, kemi në pajçerek? Kemi, kemi. Kemi ko. Okay. Kemi ko. Mos mërzit pa se unë atë mendova. Mos e kafshim nga teta, va, kafshim nga teta. O, Gjon, ditë gatuashti? Prej halit. Prej halit? Qa gatun? Makaronat janë bat teta. Spageti është me leti. Po, Big Brother i këndik njëherë? Me thallë të drejten, unë shof një përzirje, respekt për ato qurda dhe koce, që kam marrë iniciativen të shkojnë aty prej vllajt madhe, ku diu si është ndërtuar, se kjo është e kopjuar dhe po, e, ka filluar tjetër kundër. Po, është patente bler, nuk ka, është patente bler, po, gjithsesi. Gjithsesi duhet thënë duhet me qenë personalitetet të cilët i dalin për Zot dhe bëjnë publikun që të... Por aty ka diçka që mu nuk me duket se shkon mirë. Nuk shkon mirë. Thënë, nuk je pro konflikteve, që bën shumë konflikte, shumë zhurmë. Konflikte... Kë ke më shumë inat aty? Pa nevoj. Me thënë, unë pak i ndjeki. A, nuk i ndjek shumë? Por aqë kohë sa i ndjeki, kam kryuar këte... Këtë përshtypje, ha? Përshtypje, të pëlqen do kush aty? Ke simpati për dikë? Ka asnjë, me pëlqen ajo aktoria, se ka emrin ajo, ajo Nusja, që është aktori, Gysi? Jo, jo. Julia apo Egla? Julia duket. Julia Iliriani, Julia apo Egla? Egla. Më duket sikur, okay. Është përpiqet të jetë pak të ruaj pak sa. Ashtu po megjithatë. Aty më duket kjo është loja. Kështu është loja dhe kështu do të bëj. A kjo është këndvështrim komplet tjetër që ka. Kush hedhi më shumë lek nëpër festa, nëpër dasma, nëpër jugorët apo veriorët? Unë kam qenë edhe në jug, edhe në veri. Për mu, për ty gjithmonë. Janë malësoret, malësia e madhe është dhe Mirdita, që hedhi më shumë lek, është dhe Vlora. Është dhe Tepelena ku unë kam qenë. Shkurt fare, me një këngë që ke kënu, sa lekë marr që ka qenë maksimumi? Ja, maksimumi për një këngë kam marr dhe 2000 euro. 2000 euro. Kaç? Gjon, kanard kanë thonë më bëj një këngë për këto udhëhicit e demokracisë? Jo. Siç kam bërë shumë rap sot tjerë. U kam kënduar në për Dreka dhe Darka, me ftojë shpesh kur janë në moment të gëzimesh dhe është kënduar aty dhe kam mbetur aty. Por okay, asgjë më tepër. Okay. Shumë më gjejmë këtë lekë reklama, tre kemi thënë. Nuk merr. Pak reklama dhe kemi edhe 10 minuta dhe e mbyllim Gjon. Ti e di unë se ti je e zemër madh, ti thua edhe një orë nuk ka problem. Kështu që pak reklam edhe besoj që do kemi atë surprizën e bukur me këngë apo Evision. Po, atë po pre, me si po pres ta dëgjoj. Do të kishim bërë këngë në fakt për Gjonin, po, se ti je kompozitor, po sa, kështu që nuk e mendova. Vetëm pas pak. Tani, si pas traditës që ka Gjoni vetë nga shpiti ti krijues, nga ka bërë ne një cavargje, ke bërë një kompozim të thjesht tani që po vijem me makinë. Sigurisht. Kështu që ne duam ta ngjojmë gjithë, ta ngjojmë të gjithë gjusit. Me surprizë për ne. Surprizë për ne. Nuk e dim son do këtë, ti do xhirosh? Po, ka dëshirë sa filmoj se ta kemi sept edhe po na shau ta kemi. Po ta kemi si dokument. Hajde Gjon. Asnjëherë. Vieno John emisionon Uni thash opa hezitivim Do te vi oh me shum gëzivim E to Albania radio oh, Sat ku do ne boten gjon zërin Tuit bukur të forten Visioni, jo, o ne krahe keve
E këtu nga studio o flet me neve. Edhe Adi kur nuk ju ndahet. E lajme të bukra o gazis të ndahet. Hajde quna ose DJ keni vinin që kelqej. Ru po ju me mpal si pata shkru po si ratson e si shqiptare. An top Albania Radio pra pun kam me arda njo her. Ja, ky është Gjon Froku. Faleminderit. Faleminderit. Të zemra e shpirtit. Këtu për këtu, ha? Faleminderit. Një sekond, ulu gjon. Ulu gjon. Kemi edhe një kërkon dikush ta marrin telefon, kjo që vër kufjet. Patjetër. Kemi një mik, vër kufjet. Kemi një mik të emisione që kemi mik të zot të marrin telefon. Ato tregjia tani që do të hyjnë në emision, kështu që kemi një lidhje telefonike. Kemi dhe pyetje, kemi dhe pyetje përpara se të vi. Ja, prit, prit. Gjon, keti në televizor sa shef më shumë zakonisht? Çfarë konsumon nga emisionet? E vërtet, emisionet kulturore më pëlqejnë. Arsimi, kultura më pëlqejnë. To spektaklet on nuk është se i keq shumë. Edhe spektaklet i ndjeki pa diskutim, por që dua të di më shumë çfarë bëhet në fushën time në shkallë vendi. Gjon, kush është Anton Stradivari, nëse për violinën nga që Stradivari prodhuesi më i mirë i violinave, po për çiftelin kush është? Për Çiftelin është Mark Përshefa. Okej, okay, faleminderit. Alo, po. Alo, përshëndetje. Po, përshëndetje. Kush jeni? Oh. Top Albania? Po, Top Albania jemi. Po, na dion. Bukur shumë, Kol Zoka jeshit. Kol, o Kol, po si jemur Kol? Kol, Kol është Kol. Po mirë brapa Kol. Mirë brapa. Kol është nga Himara, po merr nga Himara. Po. Kola ka marr për Zokën. Për Gjonin. Zonin, fal, zonin. Për Gjoni, pra për Gjoni. Po, urdhati. Jam shumë i lumtur se keni ftuar i qytetar grek në emisionin tuj. Mirë ke bë, mirë ke se grekët të gjithë janë shqiptar. Jo. E ke shumë mirë. Po, me thënë të drejtën, unë nuk jam grek. Dhe Kasano. Po, dhe një sekond Gjon, një sekond. Po, Kol. Ai, jam shumë i lumtur se keni ftuar qytetar grek. Qytetar grek. E Gjon Froku, unë e njëf si emër, është grek i vjetër. Ai ka kënduar në Greqi, sikur. Ka jetu në Greqi? Po, se ndë gjënim radio greki Kasipidos, që ka qenë një radio e vjetër. Dhe e gjënim, kër këndote live, e Gjon Froku, respekt për ju. Falemderit, po nuk është të vërtet. Unë di që është djene lësus nga lesha vërës. Së është të vërtet. Së është të vërtet. Po nga ka dalondi që është grekë, se kuptoje. Po më farë që e ka emri zotëria? E ka Gjon. Po pra, Gjon Froku, emër autokton grekë. Si pas romanit me tjeti titull, apo? Po, se me thëmë të rritën. Ne të ledzojmë shumë libra se na plak, nuk të shofim shumë. Por, më pëlqen, a i ndoshta i vjen dhe zorë dhe tur të pranoj se është grekë i vjetër. Jo mërë kol. Sepse ka bo karrierë në Shqipëri, pra ndaj, unë e kuptoj. Pa mirë, jetë. Por, origina greke e ti i duke të zani, të korda. Ke korda. Jo, leti pi pak buzukut, bjeri pak buzukut, jo. O kol. Po. Po, kol pregaj. O kol pregaj, dhe gjo kol pregaj.
me thonë të drejtën, ne kena dëshirë ti kemi miq grek, po grek s'kam qen, nuk jam dhe mos u bosha. Nuk di ka dobël çuti mu, po kam shumë gjë të Shkodrës. Nuk ka problem, ndoshta shiko Salsano. Po, po, po. Sa kuptoj, o shok. O le për tu se rrobut. Ah. Si po kuptoj, kanë të Big Brotheri. Kush çuni ça ç'është me djalin? Më falni, zoti zoti Froku, ndoshta ju ju kanë bullizue kur keni se njëri se nga se shqiptarët i bullizojnë grek, por edhe prandaj se pranoni, por ju duke një timbër i zanit ashtë timbër grek. Mënyra si i bini si ftelis ashtë mënyrë greke. Këtë drejt, këtë drejt, po ku i ke marrë të informacion? Ku i mbështetur për këtë version? Ku si i mendon ti që... Unë përshetem të vetja. Për shembull, unë kur kanë marrë vesh se jam grek, jam bullizuar nga shqiptar, se normalisht më trason dialekti, se unë kam dialekt të theksuar grek. Qum? A, po ti, atere gjon ti që ke grek, se dukës nga dialekti që e grek. Si të doni, si të doni. Do shta e doni misioni dhe le të alëm kështu, po e vërteta që ndronë që... Jo, jo, nuk është kështu, së është e vërtet. Shiko, zoti Froku, neve jo presim në himar, grek komuniteti grek të që kemi, se përshë kam shumë shok grek. Kë kete të? Gjeloshin, Gjeloshi, po. Pranin, nojen e vogel, nojen e mag. Krek të grek të vjetër, ju presim kur të vini. Do vim gjon bashk, të kom gjitha grek të vjetër. Kol nuk e faj, se me thënë të drejtën për zgjedhje, shumë nga ka tel kreka, shumë e vërtet. Në foshatën e zgjedhjeve, po e vërteta që ndron që ato që janë grek, të tjeret janë shqiptar dhe... Let kemi marrëdhënie të mira, let komunikojmë sa kemi një çështje. Ka nevojë për të mos mundë ti më tjetër. Një pyetje grek tash u mbush për tjetër. Një pyetje për zotin Froku. Po. M'fani, a keni kënduar me këngëtarin grek Trëndafilos në Selanik 2005? Trëndafilos sot keni po. Si gjumë Trëndafilos ka fitur. Rapsodi grek. Rapsodi çaste. Ik. Ko mirë po. Unë kam parë me këngëtarin grek Trëndafilos Jan Frokun në Selanik. Jo, jo, kjo nuk falenderoj shumë, të falenderoj shumë, por Kol, faleminderit shumë tani. Do ikim, do ikim. Tani një pyetje mbyllim. Si të duket Egla në Big Brother ty? Ajo është një lojtare e rigoroze. Po? Më ngjan me një tjetër aktore greke. Me këtë. Po. Por me një aktore greke që pati e pati bën një aksident me makinë, pati hyn dysha në rrobash në Glifava. Po? Po, nga që ishte top topit. Por në postur më ngjan shumë me këte aktoren. Mirë, faleminderit shumë Kol, se s'kemi kohë. Shumë respekt. Ndërkohë, nuk e di je grek apo si je grek, po gjithsesi, ma e po pak të çiftelin gjon. Ky emision nuk duhet mbaroj sot. Mu që lë orarin tim pa frikë fare, Big Brother. Kjo është Elona e jon, Elona që ka emisionin film mbas nesh. Ti gjonin e njeh Elona, nuk e njeh. Unë e njoh Gjon Frokun, është mjeshtër i madh, zgjohu mirë ditë. E kastrion. E kastrion dhe. Shemë mirë. Nuk e njohin, nuk jam pjesë e atyre të rinjve. Gjon, jemi pothuajse në fund të emisionit. Tash çuna do t'ju befasoj, do t'ju befasoj me një. Po, jemi. A do ta lësh ti pjesën do ti më çiftë? Po, po. Sanzano rabi dar to ma rabi mi çifte bravo faleminderit shumë Frok op John ne të se na u bë edhe ky Kola ai oficial po ti kur na marrin grek në telefon ti mos u largo nga emisioni isha në toilet dhe e humba këtë moment kur toli pastaj më takoi mua. Ndërkohë të falenderojmë shumë John për të gjitha ato që na the sot. Edhe të urojmë që të kesh një jetë gjatë dhe të punosh sa më shumë për folkun shqiptar, për traditën shqiptare. Edhe si thënë ne shqiptarët të knof çiftelia. Mirë joke, faleminderit për ftesën. Sinqerisht, ky është një mix emision, është një emision që kënaq të gjitha stresat, të gjithë brezat. Sa na ke kënaqësi ne sot, Unë jam shumë mirënjohës për ftesën dhe uroj që Top Albani Radio të jetë mbi të gjitha radiot. Ashtu si që është. Ndërkohë që Elona do vi me Big Brother Radio pas 10 minutash. Kalem stafetën madamës për kolegës. Po që kemë shumë seksis. Kemi prime sot. Çka kanë ndodhur?
Ja kështu me Pink. Po, më fal, me çfarë? Me çfarë të ket bukur? Nga që është 8 mars. Elona, të kapim dhe i skup të fundit. Kush del sot? Kush del Sara apo Francesca? Unë që kam bërë skaletën e Big Brother. Po. Po, unë jam del. Unë besoj, unë në gjykimin tim duhet penalizohen të dyja. Kam përshtypjen del Sara dhe shkohet Francesca. Kam përshtypje nuk. Del Sara dhe çfarë bëhet Francesca? Dhe ndëshkohet Francesca. Ashtu thuhet në spot. Del një person dhe një tjetër merr dënim. Mirë, mos u mërzit. Ky është fundi. Faleminderit një gjithë, faleminderit ata që na ndoqën. Suksese Elona në emisionin tënd. Ne do të takohemi të martën tjetër. Deri atëherë, vino zinxhirin.